Goran Akevski, babai Aleksandar Akevski, gjaloshi të vrarë në liçenin Ismilkovës, konfirmoj se Prokuroria Speciale Publike i kaftuar dhe është takuar me ta. I pyetur nga TV21, Akevski thot se ata kanë qenë të kontaktuar disa dit pas intervises se ti të dhëmë për emisionin 10 minuta. Aja atër pati deklaruar se partit kryesore politike po përpiqeshin të blokojnë procesin. Ne duam që Prokuroria Speciale të marë përsi për këtë rast. Mirë po ne kemi disa informata që tre partit politike janë marvesh për këtë rast. Ne kërkojmë edhe nga opinioni publik që të insistoj që prokuroria të shqyrtoj këtë rast, të zbardhet rasti, të na pushojnë vimbjet neve dhe opinionit të gjërë publik në Maqedoni. Çka nëse prokuroria speciale nuk e merë përsi për rastin? Atëherë kjo do tjetë provë se LSDM, VMRO, DPMNE dhe BDI-ja janë dakorduar që të mos preket rasti jonë. Nakevski thot se kanë marrë premtim që rasti monstra do tjetë i pari në listën e hetimit të prokurorisë speciale. Ai thot se takimi është të mbajtur një muaj e gjysë më parë, kurse të njëjtën gjë e konfirmon edhe Bedri Hajdari, familjari të dënuarve si dhe antari këshillit organizativ për rastin monstra. Ne kemi qenë të prokuroria speciale, unë si familjar dhe sekretari këshillit organizativ për rastin monstra, edhe tre avokatë mbrojtës kemi qenë me ftesën e tyre, e inkurajoj prokurorin të bëj hetimin, po njëkohësisht do ta kisha lut ta përshpejtoj, ose më e drejta do të kishte qenë t'i liroj të burgosurit dhe pastaj hetimin ta vazhdoj aq sa ka nevojë deri të zbardhja e rastit. Bedri Hajdari është i sigur se e vërteta do të delë në shesh, ndërsa thot se tashma i kamare dhe disa informata të reja se ekzistojnë edhe provat të cilat më në fund do të dëshmojnë pafajsin e familjarve të ti. Për këtë rast u dënuan me burgim të përjetëshëm Afrim Ismailovic, Alil Demiri, Agim Ismailovic, Fejzi Hajdari dhe Sami Luta për veprën penale terrorizëm, ndërsa Haki Aziri si ndimës në veprë penale terrorizëm.